Ne oldu? Ne dedi abi? Pornani aç. Bu ne artık da çıkıdan falan. Yo aç, ne artık sevkom furran me vete. Furran me vete? A ben me mështi me pjekti së gjokse. Pas o zotë njëm ka hapi zuhi që ishte ka ma kone pa pjek. Jo aç, nuk mundur se e kom furran e nxanën. Jëm ka pregatis hajvar. Hajvar? Po. Kuj që ma kone hajvar me pas me një bukën do, ja.